Nën sekretari i Shteteve të Bashkuara për rritjen ekonomike, energjinë dhe mjedisin, Jose Fernandez, tha se projekti Jadar është një mundësi e madhe për Serbinë që nuk shfaqet aq shpesh. Fernandez, pas një takimi me presidentin serb Aleksandar Vučić në Beograd, tha se hapja e një minjere litiumi në perëndim të Serbisë do të bënte të mundur prodhimin e baterive për mbi 1 milion automjete elektrike në vit. Do të shtojë Serbisë 1-3% të produktit të brendshëm bruto dhe në të njëjtën kohë do të ndihmojë botën në luftën kundër ndryshimeve klimatike. Kjo është një mundësi për Serbinë që të përfitojë nga kjo sfidë brezash. Është një mundësi që nuk vjen aq shpesh, tha ai. Zyrtari amerikan theksoi se Shtetet e Bashkuara mirëpresin diskutimin publik që po mbahet në Serbi për këtë projekt të kompanisë ndërkombëtare Rio Tinto. Ne do donim të shohim se si Shtetet e Bashkuara mund të kontribuojnë në atë debat i cili duhet të bazohet në shkencë dhe fakte, tha Fernandez. Ai përkujtoi se Serbia para disa javësh ju bashkua partneritetit për sigurinë e mineraleve dhe se do të punojë së bashku me 14 shtete dhe me Bashkimin Evropian. Ne besojmë se investimet në mineralet kritike në botën duhet të sjellin përfitime për komunitetet dhe të respektojnë standardet e larta mjedisore, tha zyrtari i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës.